Profesori i gjimnazit Ulpiana në Lipjan, Blerim Krasniqi, është ndarë nga jeta papritur në moshë të re. Lajmin e ka bërë të ditur komuna e Lipjanit, të cilët i ka ndërguar telegram ngushëllimi familjes së të ndjerit. Vdekja e papritur e Blerimit është një lajm i trisht që përjetohet me dhimbje nga të gjithë qytetarët e komunës sonë dhe më gjerë. Ai ishte një profesor i shkëlqyeshëm, i urtë dhe bashkëpunëtor i mirë profesional. Puna dhe angazhimi i tij, edhe pse për një kohë të shkurtër, lan gjurmë në gjimnazin Ulpiana në Lipjan, thuhet në telegram. Ndryshe varrimi i të ndjerit u bë sot pas faljes së namazit të ikindis në fshatin Smallush të Lipjanit.